part of this neta. Let me do the same. Pass that to Valdez. Can you get a 1 meter reserve for the Minajudi and the Nessa Mateka in the city? Given capacity to provide the turbine, they even a minimum in a scarcity. So, can you report that person to Sharko? Because I can report to Sharko, and it gives me the capacity to the nearest port. After 500 metra aqui. Só falo que é com o mundo. Nessa hora, eu vim instituto nível massa, que é um brief pack, só que tem prato nem ser que estou em treininha. Vida na coma de espanha treininha treininha patricinha, não sei das nada. Chuchu, só que só que vou propiciar muito uma gente em zona se puxa em estar de pesimeta. Për të gjatë është kapacitivi, 1 meter mbetet rezervë për të menagju dhirën e nesërme. Edhe tem që do të mbajnë kostande shkarkimet në minimumin e tyre, pa ndikon pjesën e zonës posë në Shkodrës, sot jemi 500-700 shkarkimet. Ka gjithë të ditë që për e mbajnë që. Dhe besoj që do kalen dhe nesër në këtë nivej të shkarkimeve, që nuk jep asë një loj impaktin në ullësirë në Shkodrës, asë një impakt. Për e monitorojmë gjithë situatët dhe gjëndin, pëstem që ja danim në këtë rast që është ditë nga gjithë që është një në rastë më ekstremë. O këtë 3-4 ditë vesh që është historike prurja, ka qenë 4200 edhe kene arrita ta menagjojmë dhe një kështu. Shku që kemi shumë shpesë dalim dhe një nesër pa asë një impact në di ullësirë në shkotë. Tu në këtë zonë, simboli i katastrofës është 2000 vjeta. Tani, ja vlenë që edhe për njerëzit të duhet një krasim, një aritamja e reshjeve, e prurjeve dhe situatës me 2000 vjeta. 2000 vjeta ka qënë 2500 metra kub në sekundë në totalin e kaskadës, tjerës, komën e tjerë. Dhe ka rritur të shkaktoj atë gjëndi, ka qenë dhe pjesa e shkarkimeve ka qenë në nivelli rreth 2000 në posht në pjesën e ullësirës Shkodrës. Ne kemi pas, para 2 ditësh, kemi pas 4200 e vlerës, dhe kemi për arsye të kemi një mujë që përgatitemi për të sigurisht në disa kombinime që vinë, nuk është vetëm kjo, por kemi arritur të mbajmë gjithë. Nëse do të kishe shkarkuar 4200, për qofte dhe gjysma, në nivelin e sajtë, sot do të kishe një situatë katastrofike. Kështu që kemi menagju para 3-4 vitesh atë, kemi menagju dje, apërsisht 3000, pra nga 2500 që kishte 2010, 3000 këna pasë dje, dhe këna arritë sot tani të presin prapë nesër dhe në 3400. Nesër në rrethorës 4 të djesit është prapë një kurve tjetër. Që që kemi regullu, këna sistemu këtu kemi 1 meter nivel tu dhe 2 metra në koman, rezervë për prurjet ekstra që do bi gjatë natës. E kemi shumë si që të danim nesër ne, pa dhe vitë shkarkimet minimali që kemi. Jemi 500-700. 700 është një minimum për ata që din të shkarkimet. Po, mund të shkojnë të shikojnë portën e shkarkimit, e të një ide të së sa plive se sa për shkarkojnë. Kemi firmu të gjithë pushtetit vendorë, në perfektin kemi pas kombinim të shumë të mirë dhe të tokë që dhe në bashkinë e Shkodrës, kemi që një pinet të për 2 orë, 4 orë, gjithë kohën informacion si është gjëndja. Unë besoj se impakti është për të situatë është të zero nga aspekti jonë, i kaskadës. Dhe të një. Janë nëmru kursi i shkakime dhe batë vetëm paradita dhe nuk batë më nasën. Ne bëjmë, ajo, praktikisht kemi qënë gjithë kohën në informacion. Në natën e kapsin në gjumë. Ne bëjmë gjithë kohën shkakime si basë një optimit, kë janë minimale, dhe të aminë një okej. Po, kjo është datë shumë kritika. Kjo, po, sot në orën 4, pritët kemi rreth 100-120 mm reshe në gjithë rajonit. Êshtë një kombinim i vështirë në fakt se mali zi ka pas shumë reshe dhe liqeni Shkodrës ka është mbushur, që po mblijet. Dhe një gjithë kombinimi liqeni Shkodrës, prurët e kirit, gjadrit dhe tërhiqa e bunës është kjo. Që që ne shikojnë gjithë situatë që që rëgatit, por
në fakt është vërtet. I kaskadës, pastë në rrugën atë që era mundi ta bësh për se ti zmbjetë nuk e keni në dorë. Këtu janë dy porta. Vetëm gjysmën e njërës. Dhe që se mund të shikoni të sa shpita e gjithë. Kaq po shkarkon sot gjithë kaskada me gjithë përvjese, po. A i s'pire shkarkimin sot? Ajo ka qenë në fjerë kaskade, nuk e di pse ka pas një informacion që është fituar derdhjet dhe shkarkimet nga hidrocentrali është absolutisht është thënë sot nga mediat diku është thënë që ka pas një dyfishim të kësaj. Po tani por du t'ju garantoj që këtu nuk ka asnjë këtu si jemi për pikuj që si jemi për politikë, jemi për një hall që është i zgjidhur dhe halli më i madh që ka shkuar sot është që mos kenë pasoja nga kaskada për shkak historisë shumë të hidhur që kanë pasur më parë në këtë menaxhimin dhe këtë qeverisje me kompetencë sektorit. Ajo që ndodhi në Bidhejnë është e kërëmërë. Por, në do të këtë e shumë se çdo qoftë borë, është e vetëmja dërru për shumë shkrimin politikë dhe për të njuar panikë me shpresën njerë që të fitohet në njërë, për në fakt vetëm në bidet, po që është karakteri. Garanci është që të një një shkallë për situat e i një përë e i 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 përë vjetë në lërë e i përë shumë për në përë garanci për është që të kalohi e i përë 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 e i krejt minimale, infrastruktura e kullimit ka funksionuar më së njëri, e mjërës ka fund pa tjetër në të vërgjënë për në më të në gjithë punë e për në vitet për të shqyruar gjithë arterjet në blokuar dhe nga blera dhe mbledura për të kamë në zonën kërësore, nga dhe nësot rezultatin që s'kemi faktikisht probleme si në të që kemi hasur me përmbytje në shkuarën regullisht. Që është fakt. Pastaj pa tjetër që ka gjëra për të përgjësuar dhe dhe vazhdojmë si që kemi i bërë dhe dani që ti qaj për para për në po të njërë është zemër e problemit të përgjë. Dhe këtu aqimi që ju keni bërë dhe dani është perfekt. Nëse do t'ju mësohet që ta mbëni dhe në fund dhe të mos gjëti për para faktit kërëj që saksia mund tjetë maramënse dhe pastaj i disë rezikut të